Pas këshillit të lartë të prokurorisë sot është zgjedhur dhe këshilli i lartë gjyqësor i institucioni më i lartë i sistemit të ri të drejtësisë. 339 gjyqtar kanë votuar sot 6 kolegët për vendet vakante nga 9 kandidat, të cilët prej ditës së sotme do të jenë antar të KLG-s. Marcela Sheu, Brikena Ukperaj, Medi Bici fituan automatikisht, pasi nuk ishte gjyqtar të tjerë në kar, ndërsa Dritana Luna fitoi me 215 vota dhe Brunilda Kadi me 135 vota, ndërsa Ilir Toska me 200 vota. Para votimit të raportëve, mësoj se gjyqtarja Alma Brati u tërhoq nga gara. Kërkesa është depozituar një ditë më parë dhe Brati ka deklaruar se nuk do të jetë pjesë e zgjedhjeve për anëtar në KLG, ndërka që pesë anëtarë të tjerë të zgjedhur me votim nga kuvendi janë avokatët Fatmir Aluli dhe Albano Toro, pedagogët Maksim Çoku, Erion Muarremaj dhe Naurel Lagami nga Shoqëria Civile. Ndërkohë një ditë më parë prokurorët kanë zgjedhur gjashtë anëtarë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Besnik Cani, Gend Osmani, Antonieta Sevdari, Kosta Beluri, Bujar Sheshi dhe Arben Dollapi Do të jenë anëtar të KLP-s nga radhët e prokurorëve. Funksionimi i këtyre dy institucioneve vënë në lëvizje mekanizmat për organet e reja të parashikuara nga reforma në drejtësi. Ngritja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë i hap rrugën zhvilljes së prokurorit të ri të përgjithshëm, si dhe ngritjes e prokurorisë së posaçme SPAK, nga cila do të varet më pas edhe Byroja Kombëtare e Hetimit, dy organet që pritet të shënojnë një kthyes në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ndërsa Këshilli i Lartë Gjyqësor do të zëvendësojë rolin që ka luatur deri më tani Këshilli i Lartë i Drejtësisë, duke rikthyer normalitetin në funksionimin e gjyqësorit.